sta compartimento, come noi, c'è ne det, boat mira per muove, può partitare io. E una me per lui, io voglio andare, se c'ho un bambino se per essere, just a tal donatore che can contribuire per la navimento, erpissime. Këtë rast duhet me falenderue e me falenderue gjithë donatorët që e dëpërtu një gëzim thellë në zemrën e familjes Enver Malokut, po gjithë ata që jenë kujdes deri në hyrje që e kemi renovu këtë shtëpi, vetëm brenda këti viti, tri shtëpi deri këtu janë të renovuara, plus për çdo muaj ne jemi të kujdesshëm që t'i pajisim me gjërat më elementare edhe popullatën tonë nga 60 pako, dikon mujt, dalë.